Puthje në buzë mes dy banoreve në Big Brother. Pamjet virale për shpërndahen me shpejtësi në rrjet. Ndodhi puthja e parë në mes dy banoreve të Big Brother. Pas rikthimit në shtëpinë e Big Brother të Gresës, ka ndodhur edhe puthja e parë ndërmjet dy banoreve. Nga emocionet, teksa shkoi për ta pritur, Arta dhe Gresa janë puthur në buzë. Nuk dihet nëse puthja ndodhi nga pakujdesia, por edhe njëri nga drejtuesit e Big Brother, Alaudin Hamiti, e vëreti këtë moment.